Ndërsa numri i personave të prekur nga virozat e stinës apo virusi i gripit rritet çdo ditë, qindra banorë të Tiranës i drejtohen për ndihmë urgjencës së pediatrisë dhe asaj të infektivit në QSUT. Por për të shmangur radhët dhe pritjet, Ministria e Shëndetësisë u kërkon qytetarëve që t'ju drejtojnë edhe tre qendrave të tjera shëndetësore, të cilat janë të hapura 24 orë dhe që ofrojnë shërbime pediatrike. Do të vijojmë të ofrojmë shërbimin shëndetësor 24 orë në 7 ditë javës në qendrat shëndetësore të Tiranës. Janë tre qendra shëndetësore numër 10 që do të mbulojë zonën e Ishët Gjakut, qendra shëndetësore numër 8 në zonën e Ishbllokut dhe gjithashtu qendra shëndetësore në Laprak për qendra shëndetësore 7. Ky vendim u mor si rrjedhojë shtimit të viruseve gjatë këtij sezoni dhe fluksit të prekurve prej tyre. Manastirliu u bëri thirrje prindërve që të drejtohen qendrave shëndetësore për fëmijët e tyre, pasi trajtimi është njësoj si në spital. Për të shmangur radhët edhe për të ulur ato radhët e pritjes të gjata në qendrën shëndetësore universitare në Tereza, thjesht për të bërë një vizitë dhe një konsultë që në fakt mund të bëhet fare mirë sepse stafi në qendrat tona shëndetësore është super i specializuar, infermierët po ashtu, nuk mungojnë barnat, materialet mjekësore, furnizimet janë bërë në kohë, ndaj ftojmë prindrit të mos anashkalojnë këtë shërbim që ofrohet në kujdesin prerësor, pra në qendrat e tyre shëndetësore afër vendbanimeve. Një ditë më parë, specialistët e Institutit të Shëndetit Publik konfirmuan se në Shqipëri, si në gjithë Europën, po qarkullon virusi i tipit AH1. Lëvizja e tij është me intensitet mesatar dhe me tendencë rritje, një situatë e zakonshme dhe e pritshme për stinën. Aktualisht janë rreth 11.000 raste në javë me infeksione respiratore.